Mirëmbrëma të nderuar të shikues, mirë se erdhni në emisionin kendveshtrim këtu në Radio Televizion Adrianet. Unë sot jam me Belind Kelliçin, kreun e forumit rinor demokrat, si dhe gazetarin Artur Korriku. Mirë se erdhni në emisionin kendveshtrim. Faleminderit për të gjetur. Do ta nisim fillimisht me zotin Kelliçi. Zoti Kelliçi ushtyn zgjedhjet në Kavaj. A ishte merite e Partisë Demokratike këtë gjë apo jo? Ishte një fitore e padiskutueshme në fakt, e gjithë aksionit opozitar të 80 ditëve të fundit, e një bashkimi qytetar që është I paprecedent, jo vetëm politikën shqiptare, por edhe në Ballkan edhe më gjerë, me një format proteste që prej më shumë se 80 ditësh, qytetarët shqiptar protestojnë në çadrën e Lirisë, në sheshin e Lirisë në Tiranë, kryeqytet, për një kaos së drejtë, sepse ka shumë rëndësi kauza dhe për çfarë po protestohet. Po protestohet për zgjedhjet lira dhe të ndershme. Një drejt e sankcionuar në kushtetut, një drejt themelore e çdo qytetari të lirë të këtij vendi për të votuar me vullnet të lirë në proceset elektorale të në demokraci, në mënyrë të padiskutueshme. Po shohim se prej më shumë se 80 ditësh qytetarët vijojnë të vinë, jo vetëm demokratët, jo vetëm ata që janë simpatizantë dëshamirës, antar apo jo të Partisë Demokratike, por dhe qytetarë kanë ardhur dhe qytetarë me bindje të majta, që e kanë gjetur veten pjesë të kësaj proteste, pjesë të këtij bashkimi qytetar, nga të katra anët e vendit, për të protestuar në Shqipërinë e 2017-s, për të drejtën e tyre për të votuar të lirë. Është shumë e rëndësishme të kuptojmë se ishte fal këtij presioni, fal vendosmërisë së Partisë Demokratike dhe të gjithë qytetarëve dhe mirë organizimit në mënyrë të padiskutueshme të strukturave të Partisë Demokratike, që u arrit që të reflektonte Kur thonë ministri, mirë organizim, rastin konkret. Shfar, mirë organizim sepse pritet ndodhte domethënë nëse. Tani, për më shumë se 2 javë, 10 deputet Partisë Demokratike dhe struktura të tjera drejtuese në nivelin qendror të Partisë Demokratike kanë qenë çdo ditë në qytetin e Kavajës duke zhvilluar takime me qytetar, duke shkuar derë në derë, duke trokitur në dyert e çdo qytetari Kavajës, të djathtë, të majtë ose pa bindje politike, për t'i informuar në lidhje me procesin fars që po përgatitej për t'u zhvilluar në datë 7 maj në Kavaj. Pra kanë qenë takime sensibilizuese me qytetarë në rrugët e qytetit, me biznese të vogla, me fshatarë në zona të thella të Kavajës. Kemi shkuar, kemi takuar qytetarët, kemi diskutuar me to, edhe kemi pyetur, si mendoni, a është legjitim, a është imoralshëm një proces i tillë zgjedhor, ku nuk keni asnjë alternativë përpos një kandidati që është kali i betejës për dekriminalizimin I Partisë Demokratike, ka qenë Kavaja, ka qenë Elvis Roshi, dhe kemi si vllaun e Elvis Roshit, nën kryetarin e Elvis Roshit që kandidonte, dhe një kandidat fantazëm të pavarur, që e pam se sa I pavarur ishte, I cili kandidonte së bashku për t'i dhënë në një farë mënyre legjitimitetin e cunguar, që përsëri nuk do të kishte legjitimitet, kësaj farse zgjedhore që u para përgatit për të zhvilluar në datë 7 dhe që unë gjej rastin që ta them, të falenderoj çdo qytetar shqiptar që dha një mesazh të qartë se do të ishte pjesë e protestës që do të organizonte Partia Demokratike në datën 7 maj në Kavaj dhe çdo qytetari dhe opozitari që ishte I vendosur për të bllokuar këtë farsë politike, farsë elektorale që po përgatitej për të zhvilluar në datë 7 maj në Kavaj. Mos harrojmë se dhe gjatë periudhës së diktaturës, sigurisht. Dhe gjatë periudhës së diktaturës janë zhvilluar procese elektorale në Shqipëri. Por dihet që gjithçka ka qenë një fasadë elektorale, ka qenë një farsë, sepse fitonte diktatori në fund ditës me 90%, 95% votave, sikundër kemi parë rezultatin e fundit në Partinë Socialiste, ku kryetari aktual, zoti Rama, zhvilloi një referendum për mandatin e tij, edhe pse s'kishte asnjë arsye për ta zhvilluar, zhvilloi një referendum edhe për mandatin e tij si kryetar partie, për të treguar se është një politikan, është një njerëz që nuk I do zgjedhjet, nuk I do procesit zgjedhore. E ka dëshmuar pra, në ato procese zgjedhore që ka administruar si kryeministër tek rasti në Kavaj, 4 vite pushtet. Nuk pritej destabilitet siç tha zoti Rama. Absolutisht nuk kishte destabilitet, kjo është një alibi e ngritur prej tij për t'u justifikuar para mbështetësve të tij, para atyre që e mbështesin, është një alibi për t'u justifikuar qoftë edhe përpara ndërkombëtarëve, përpara gjithë shqiptarëve, përpara gjithë qytetarëve, është një alibi që nuk qëndron as pak. Partia Demokratike ishte e vendosur, sikundër është e vendosur në datën 13 maj, të organizojë përsëri një protestë madhështore në bulevardin qendror të Tiranës. Do flasim pak më vonë. Por nuk do të ketë, e kemi parë në 80 ditë, me mijëra qytetarë vijojnë të protestojnë 24 orë non-stop për ballë zyrës kryeministrisë, e cila ruhet me më pak se 10 policë dhe nuk është thyer një xham
nuk është kputur një lule, nuk është bërë asnjë mini incident. Është një protestë shëmbullore, një protestë tërësisht paqësore, por me një vendosmëri të jashtëzakonshme nga ana e qytetarëve. Zoti Korriku, pritej destabilitet siç tha zoti Rama në arsyerën e shtyrjes së zgjedhjeve? Nuk kam informacionet që ka kryeministri sepse ai ka shumë leva që dhe institucione që e furnizojnë me informacione dhe kështu që nuk e kam nuk e di se çfarë din ai lidhur me protestën e Kavajës, por unë do them edhe që mendoj unë. Për anullimin e zgjedhjeve të pjesme që u bën atë bashki, unë kam ndjekur situatën Kavajës sa më shdesh, do bëj edhe kronika për televizionin ku punoj. Në këndvështrimin e gazetarit, dhe, me që njihni mirë se. Deri ditën që u mor vendimi, gjithçka po përgatitej për të bërë zgjedhjet, madje erdhën dhe materiale zgjedhore, u sistemuan tek një shkollë aty afër qendrës Kavajës dhe mas ditë pasaj ndodhi deklarata e kryeministrit që njoftoi anullimin e zgjedhjeve në qytetin e Kavajës për hir të stabilitetit vendit. Pra, ai tash si e lexoi unë këtë vendim. Unë lexoj që Edi Rama i vuni një njollë kundërshtarit vetë politik, duke etiketuar si destabilizues. Pra, anullimi i zgjedhjeve kishte edhe këtë qëllim që Partia Demokratike t'i vëjë një dëmk, që këto janë për destabilitetin e vendit, duke lidhë dhe me ngjarjet në rajon siç janë ngjarjet në Maqedoni, pra duke sinkronizuar situatën atje me situatën në Shqipëri. Pra, ai e ka menduar holl anullimin e zgjedhjeve. Unë nuk mendoj se ai ka qenë thjesht vetëm informacione që ai ka pasur për akte dhune. Ju po thoni se ka pasur të paramenduar të gjitha. Unë po i lexoj të gjitha skenarët e mundshëm që mund të ketë ndikuar tek vendimi i tij. Pra, e thash dhe herë, informacione nuk i di që din ai, sepse më mrapo tha që ka pas tendencë për të djeg për një vendim për të djeg bashkinë e Kavajës, një tjetër për të tërheq dhe për të thyer monumentin. Me pak janë gjitha vlera që ju keni qenë në terren. Unë keni nuhatur. Shiko, unë nuk e kam ndier, sepse ndoshta këto kanë qenë edhe ky organizimi mund të ketë qenë edhe konspirativ, edhe që mund mos kemi marr vesh të dhënë informacione që mund të kenë rrjedhur. Kështu që mund të jemi edhe të pa informuar mirë për këtë problem, po që unë atë që se di, mund ta them që e di. Por nga ajo që shoh dhe nga ato që dëgjoj, flitet që për hir, domethënë ne nuk sakrifikojmë atë qytetin e Kavajës ose situatën përpara zgjedhjeve kur rrezikohet integriteti i qytetit, aktet e dhunës, jeta e njerëzve të tjerë të tjerë. Pra gjithçka që u tha ka një pasojë në ato që shkruajnë ndërkombëtarët ose në raportet që shkruajnë ambasadorët të tjerë të tjerë. Kështu që ndërkohë për Partinë Demokratike kjo ishte bonus pozitiv, sepse thotë pas kaq ditësh ne arritëm një sukses. Pra, zgjedhjet e radhës që ishin në kalendar neve i bllokuam, me fjalë që është që ishte edhe qëllimi. Tash si e mendoj? Unë mendoj që është suksesi për Partinë Demokratike. Unë mendoj që unë nga gjithë praktikat që kam lexuar në botë, shoh që opozitat janë për zgjedhjet parakoshme. Po sa dalin opozitë duan zgjedhje, këtu ti shtyjmë, ti bëjmë, ti vonojmë. Kjo më habit si strategji. Pra, është një opozitë që kërkon shtyrje. Nuk është se kërkon një shtyrje, absolutisht. Kërkon garanci për zhvilluar një proces normal. Ja, i parë zgjedhje ushtyn. Ushtyn një farë zgjedhore. Nuk ushtyn një palë zgjedhje, ushtyn një farë zgjedhore. Edhe ato 18-ës, unë dëgjoj liderin e partisë që thotë nuk bën zgjedhje në 8 maj. Nuk do të bëhen. Po do shtyhen. Sekondër nuk u bën dhe në 7 maj në Kavaj, nuk do të bëhen. Pra opozitë që shtyn zgjedhjet, unë vetëm ta kam parë. Është një opozitë që po lufton për një kauzë madhore, për kushtet barabarta për çdo qytetar që të votojë lirë. Ka një diferencë shumë të madhe. Unë kështu e kuptoj. Pastaj dhe kjo nuk është një fitore e Partisë Demokratike, se kjo është fitore e gjithë qytetarëve shqiptar që nuk lejohen më farsat elektorale në Shqipëri. Tashi, çfarë ka ndodhur në këto 4 vite qeverisë të Partisë Socialiste? Kemi parë se kjo mazhorancë ka patur rastin që të organizojë 4 palë zgjedhje. Në 2013-ën, në tetorën në Mosgaboj, ka organizuar zgjedhjet e pjesme në Korçë për shkak të dorëgjes së Niko Peleshit, sepse u emëruan postën e zëvendës kryeministrit. Që në atë proces zgjedhor, që nuk kishte asnjë arsye për të ndërhyrë në procesin zgjedhor, nuk kishte asnjë arsye për të bler vota, sepse zhvilloheshin zgjedhje në një moment shumë të mirë për Partinë Socialiste, sapo kisha ardhur në pushtet me një mazhorancë dërmuese
nga ana e kartonave edhe në parlament, zhvilloheshin zgjedhje në një qytet ku tradicionalisht ka votuar në shumicën e herve majtas, dhe nuk ishte nevoja të ndërhyej në procesin zgjedhor, dhe e kemi parë me filmime nga televizione kombëtare në Shqipëri, se si u kthye në sistem blerja e votës, paguheshin 20.000 lekësha për të bler votën, dhe Partia Demokratike që në atë moment, që në atë muaj, ngriti kauzën, denoncuan nga një emision investigativ praktikisht, e shitblerjes votës dhe e goditi si sistem, kthimin në sistem të shitblerjes votës dhe deformimit të vullnetit qytetarëve. Pam në 2015-ën zgjedhjet vendore që i administroi kjo majorancë me kryeministrin dhe ministrin, ish-ministrin e brendshëm Semir Tahirin, se si raporti më pas i OSB Odirit e citonte të zezë mbi të bardhë që u cënua vullneti i lirë i qytetarëve për të votuar të lirë, pati votime kolektive, u sekuestruan kartat e identitetit dhe pati intimidim të votuesve për të zgjedhur me vullnetin e tyre partinë, siglën e partisë që donin dhe kandidatin që donin. Pam zgjedhjet në Kolonjë të pjeshme dhe për të arritur ke kryevepra e rilindjes, zgjedhjet e Dibrës, ku nuk ka asnjë analist, zoti Korriku, mirëni një opinion tuajin, si ma shpjegoni që në 2015-ën një kandidati i Partisë Demokratike që garonte për një mandat të katërt, pra në një farë mënyrë kishte një konsum politik, garonte për një mandat të katërt, u mbet me 400 vota përballë kandidatit majt, ndodh një video skandal seksual i kryetarit bashkisë socialist, detyrohet t'i japi dorëheqjen, shkarkohet nga Këshilli i Ministrave, futemi në zgjedhje dhe diferenca në vend ngushtohet dhe të fitoj kandidati i djathtë për shkak të video skandalit seksual. 10 fishohet diferenca e humbjes. Të dalë një analist politik në çdo vend të botës ta shpjegoj në mënyrë logjike, politike se si mund ndodh kjo. Sepse ai kandidat që ai kryetar bashkie që u shkarkua nuk kishte as kohën e mjaftueshme të bënte asnjë projekt, të zhvillonte asnjë politikë dhe asnjë premtim tin për qytetarët e Dibrës. Atëherë çfarë ndodhi? Ndodhi fenomeni i shitblerjes së votës ka qenë masivisht i përhapur në çdo fshat të Dibrës, në çdo shtëpi të Dibrës. Në çdo lagje këtu do duhet të qëndroni në pak. Këtë duhet dokumentuar. Dhe kjo ka qenë prova generale. Shikoj, po ne në gjuhën gazetareske këto duhet. Po i kemi parë në televizion. I kemi parë në televizion më të mëdha të vendit. Këto duhen për këtu. Këto duhen dokumentuar. Dhe nëse sepse ti ecën me analizë, me deduksion, nuk ecën me fakte konkrete. Neve i mshojmë fakteve konkrete. Duan fakte konkrete. Pra, duhet ta kapësh teatrin duke shit, duke ble votën. Ta filmosh në televizionet më të mëdha të vendit se si janë filmuar, janë regjistruar, edhe duke bler votën me 20.000 lekë. Problemi është dhe me 50.000 lekë dhe duke shpërndarë ilaçe falas. Shiko, në të gjitha votimet që janë bërë, unë të rashtoj, aq sa më vjen mend mua tash, sepse në të gjitha votimet teke që janë bërë në Shqipëri, sepse janë bërë shpesh votime teke, gjithmonë i ka fitu qeveria që ka qenë pushtet. Mund t'jap 2-3 shembuj shpejta. Po është anormal rezultati. Nuk ka asnjë lloj logjike ky rezultat. Sepse tregon që ka një deformim të zakonshëm. Sepse të gjithë pushtetet që ka shumë asete në dorë, vende pune, investime, etj., ato vijnë në funksion fushatës. Do të thotë më fjalë do të vetë. E kuptoj këtë pjesë. Dhe për shembull ne marrim rastin kur kandidojnë në Tiranë, nuk e di kush kur Bamir Topi u bë president, lëshoi vendin e deputetit. Edi Paloka kandidoi. Edi Paloka me Luan Zhegun. 3 xhiro e fitoi Paloka me Luan Zhegun. Atë me 3-4000 vota, 5000 vota më tepër. Po sigurisht kandidonte në zonë tradicionalisht të gjatë Tiranës. Ja, i merr në zonën më tradicionale. Votime ku historikisht fitonte Partia Demokratike. Marrim rastin e 2007-s, konkretisht kur u fitoi domethënë qytetet e mëdha, i fitoi Partia Socialiste Bashkisë Tiranën, Durrësin, Korçën, Vlorën, gjithë në presë të Shkodrës, gjithë e fitoj Partia Socialiste dhe do boshin zgjedhjet e pjeshme në për kandidat për deputet, me fjerë për deputet, sepse iku, më këtu në Durrës, sepse iku Sokolodashi, Indiri, kandidoj në Tiranë edhe la venin bosh, edhe dole Osman Stafa, Osman Metalla, me Igli Qelen dhe këj Indiri, sepse si jetojnë më të dy, asë të kërës e i, pavarësisht fitoreve që fitoi Bashkinë Shijaku dhe fitoi Majta, Bashkinë Durrës dhe fitoi Majta, u përqendru gjithë qeveria atyre dhe e fitoi më mirë vota më tepër deputetët. Pra votimet në zonat tek e fiton pushteti. Është asnjëherë nuk ka ndodhur kundërta. Jam dakord sepse në rastin konkret, të marrim rastin e Dibrës, unë personalisht kam eksperiencën personale, kam shpenzuar mbi një muaj në Dibër
kam detur në Dibër, në Peshkopi, brënda, i stacionuar me strukturat e forumit rinor Partisë Demokratike, me forumit rinor të Dibërës, kemi vajtur fshatë në fshatë, komun, komun, kemi vajtur derë-derë, kemi takuar qytetarët, fryma ishte te mase pro kandidatit të djathtë, sepse vinim edhe me një kandidat që kishe një staturë shumë të lartë politike, kishë qënë dy mandate deputet, kishë qënë zëvëndës minister i financave të, i vëndit, dhe rikthej e ndibër për dhe një kontribut në vëndindin e ti, në vëndin e origjinës ti. Nga nga tjetër, kishim një kandidat majtë të respektuar një doktor, por që dhe në mitingun për mbyllës të Parti Socialiste nuk mundi do të flise më shumë se një minut e 10 sekonda, sepse nuk dinte çfarë thonte dhe nuk ishte asnjë premtim për Dibranët. Nuk ishte asgjë konkrete çfarë ti premtonte Dibranëve dhe çfarë ti thonte që ishin realizuar, kishë realizuar Partia Socialiste në Dibër. Dibra, sepse kam qenë, jo, kam qenë për ishte prov gjeneral, shumë e rëndësishme, ta kuptojmë. Ky është referendumi ishte, për mua ishte kandidatura sforcuar, sepse ai ishte gjithë kontributi kishin Tiranë, kishin gjithë. Duhet rikthyer, jo, e kishte në Dibër sepse kishin ndihmuar. Ai banonte, pse duhet i çojmë neve? Kishin ndihmuar zonën e Dibrës gjatë kohës që ka qenë si zëvendës ministër, edhe deputet që shlobuar që në Dibër shkonin edhe më shumë financime dhe më shumë projekte. E me radhë. Ti e në struktura vendimarse, atje në Partinë Demokratike dhe kandidatura që dërgohen, sidomos për zgjedhjet për shtetet vendore nga qytetet e tjera në vendet, nuk janë pozitive, duhen gjithmonë kandidatura vendase, njerëz janë të lidhur me, nuk japin rezultat. Ti kishim rastin e Grita Dumës në Durrës, e hiku prej kohësh, nuk ngjiste Grita në Durrës, duhesh një që banon këtu, që një fat problematikën. Unë duhet ndalem, me gjitha të duhet ndalem ke rezultati. Unë duhet ndalem ke rezultati që ishë një rezultat i pabesushëm dhe për vetë Partinë Socialiste dhe për vetë të gjithë militantët më të flakë që mund të ishin të Partinë Socialiste nuk e qoni në përmënd që mund të ishë ajë rezultat. Ajo diferencë nga 400 në 4.000 vota. Pse është e rëndësishme Dibra? Sepse në Dibër u bë prova generale se çfarë do të ndodhte në zgjedhjet e përgjithshme 2017-s. Ishin vetëm një vit larg. Zgjedhjet janë zhvilluar në shtator të 2016-s në Dibër dhe tani në qershor ishin zgjedhjet e përgjithshme. Dhe duke parë se çfarë ndodhi, sigurisht Partia Demokratike e analizoi rezultatin e Dibrës me strukturat e saj. Dakor, pikërisht këtu do ndalem. Dakor, në janar u mor një vendim unanim në kryesinë e Partisë Demokratike në takimin së bashku me grupin parlamentar të Partisë Demokratike që të organizojë ajo protest që biem dakord besoj të gjitha palët se ka qenë protesta 18 shkurtit, një nga protestat më madhështore, nga shtatori, po sigurisht se duhet do edhe kohën e saj për të bërë një analizë. Dakor, zgjedhjet ishin kompromituar, pse nuk duhet që ato protestat? Shumë prova dolën në të gjithë televizionet kombëtare, në të gjithë emisionet investigative kanë dalë filmime se si blie në masë vota në Dibër. Për shkak vetë varfërisë, për shkak vetë një diçkaje që unë besoj që kjo qeveri e ka në agjendën e saj, varfërimit ekstrem qytetarëve. Sepse sa më i varfër ti je qytetari, aq më lirë mund ta blesh. Kjo është një aksion politike që po e ndjek Partia Socialiste. Po ja më shumë zë analistëve që vinë këtu studi dhe e kritikojnë këtë gjë vërtetë. Është një protestë e vonuar për demokratinë, do fillonte më përpara. Të ndalemi ke momenti kur filloi. Në 18 shkurt u para përgatit dhe opinioni publik, kryetari Basha zhvilloi një tur dy javor në gjithë vendin, duke u takuar kryesisht me të rinj në çdo qytet Shqipërisë, për të parë se cili do të qenë reagimi i qytetarëve shqiptar i të rinjve për protestën e 18 shkurtit dhe për këtë kauzë, sepse të mos harrojmë është shumë e rëndësishme kauza për cilën proteston. Është një kauzë e drejtë. Betejë që po zhvillon sot Partia Demokratike është një betejë që i takon çdo qytetar shqiptar. I takon çdo të riu dhe të re që do të rinë në vendin e tij dhe nuk do që të ikë nga Shqipëria. Kemi parë se vetëm javën e shkuar, mos gaboj, janë mbyllur kanë dalë rezultatet e lotarisë amerikane, ku kemi parë përsëri 200.000 aplikant për lotarinë amerikane. Pra janë 200.000 shqiptarë që duan të ikin nga Shqipëria dhe të lënë vendin. Pse ndodh kjo? Kjo nuk ndodh se janë hapur 300.000 vende të reja pune. Kjo nuk ndodh se në Shqipëri ka investime. Kjo nuk ndodh se kanë ndodhur ato prralla që kryeministri i tregon çdo ditë me një show amatores dhe batuta në çdo qytet ku shkon, tregon se Shqipëria po rilind, ekonomia po rilind, po hapen vende pune. Ky nuk është realiteti. Realiteti është komplet ndryshe. Ndaj dhe në bulevardin qendror Tiranës, në 18 shkurt, kemi patur një lumë njerëzish, si asnjëherë më parë, një protest madhështore të organizuar dhe me një vendimarrje të përbashkët ku Zoti Basha i drejtoi një pyetje gjithë qytetarëve, a jeni dakord të rrim këtu derisa të fitojmë kauzën tonë? Dhe sigurisht me brohurima, me entuziazëm, përgjigjja ishte po,
dhe prej asaj dite deri më sot që bëhen 80 ditë qytetarët shqiptar jo vetëm të djathtë vijojnë të protestojnë paqësisht, paqësisht për të vendosur për zgjedhjet lira të ndërshme. Kjo është një fitore, duhet të kthehem ke ajo që zoti Korriku tha, ke fitoria Kavajës. Nuk do Partia Demokratike, nuk është fitore për Partinë Demokratike pse u shën zgjedhjet në Kavajë. As pak. Partia Demokratike e ka në gjenezën e saj, në ADN-n e saj garën elektorale. Partia Demokratike këtë betejë zhvillon për proces me standarde europiane, ende sot jemi në 2017, kemi 190 që themi e duam Shqipërinë si gjithë Europa dhe ende sot nuk jemi të zot, kjo qeveri nuk është e zot të organizoj zgjedhje të lira dhe të ndershme, të pranuara nga gjitha palët, nga gjitha faktorët politike që vijnë garë. Është shumë e thjeshtë. Nuk i shmanget Partia Demokratike proceseve elektorale, nuk i shmangur në vitin më të mbrapsht 97-ën, në asnjë mënyrë nuk i shmanget. Dhe nuk ka folur në asnjë moment zoti Basha për bojkot zgjedhjeve. Partia Demokratike nuk do të bojkotojë procesin zgjedhor, por Partia Demokratike nuk do të lejojë zhvillimin e një farse elektorale. Zoti Kliçi, çfarë presim me datë 13 maj? Me datë 13 maj jam i bindur se do të jetë një protestë edhe më e fortë se protesta e datës 18 shkurt. Do të shohim se cili do të jetë reagimi i gjithë qytetarëve që kanë protestuar në këto 80 ditë. Do të un jam i bindur që qytetarët do të vinë nga të gjitha anët e vendit, nga çdo cep i Shqipërisë përsëri në kryeqytet për të protestuar sepse e kanë kuptuar tashmë që me një protestë paqësore, me një vendosmëri të hekur, sikundër e kanë treguar qytetarët deri tani, çdo politikan do detyrohet për të reflektuar dhe për të ndryuar vendimet e mbrapsha që kanë kohën e tyre. Pra, është një lloj shantazhi që zoti Rama të tërhiqet nga vendimi. Nuk është shantazh, është një tregues se qytetarëve u ka ardhur në maj të hundës, të qenurit pjesë e një fasade shumë të madhe. E shohim se kjo qeveri është shumë e zonja për sa i përket propagandës, për sa i përket fasadave, por për sa i përket politikave ekonomike, hapjes së vendeve të reja të punës, thithjes së investimeve tuaja, këto fjalë tashmë janë zhdukur nga fjalori politikë në Shqipëri. Sot në Shqipëri po ta vini re fitet për stabilitet, që ka qenë e padigjuar më parë, nuk kemi padur probleme, gjatë qeverisës demokratike për 8 vite, ka padur konsum Partia Demokratike, ka padur probleme, po në asnjë moment nuk kanë qenë problem zgjedhjet, nuk kanë qenë problem nga 2005-a në 2013-ën, në 2013-ën, pas 8 vitesh në pushtet, Partia Demokratike organizoi një proces model zgjedhor në të gjithë vendin dhe e la paqësisht pushtetin dhe zhvilloi një rotacion model. Pra, po kërkohet një drejtë themelore çdo qytetari shqiptar. Ndaj dhe kanë ngjitur kaq shumë kjo kauzë, ndaj dhe thirrja ka qenë e gjithë pranuar nga çdo qytetar shqiptar, kryesisht zhe të rinj që janë prezent non-stop në çadër, çdo ditë vinë, interesohen, marrin informacion dhe që janë të rinj që kanë ende shpresë për vendin e tyre. Është krimi më i madh që po i bëhet Shqipërisë sot, unë mendoj është vrasja e shpresës. Sidomos nëse shkojmë në zona të thella, qoftë në veri, qoftë në jug të vendit, e shohim se eksodi i qytetarëve është në Shqipëri marramëndse rekord. Vitin e shkuar, mos harrojmë, kemi patur 100.000 shqiptar që kanë shkuar drejt Gjermanisë, drejt vendeve të ndryshme të Europës dhe 240.000 shqiptar që kanë aplikuar për lotarinë amerikane. Këtë vit kemi 200.000 shqiptar tjerë që duan të lënë Shqipërinë. Kjo nuk vjen për shkak të politikave të mirëmenduara ekonomike të kësaj qeverie, për shkak të mbajtjes premtimeve, për shkak të shëndetësisë falas, që askush nuk e sheh, askush të dalë një person dhe të thotë që e ka mbajtur kjo qeveri premtimin për shëndetësi falas dhe e ka shijuar këtë premtim të qeverisë një person në vendin tonë. Kishë si privatizat e publikuara nga Partia Socialiste, Lëvizja Socialiste për Integrim. Me asnjë interes të veçantë. Ai është një proces tërësisht i brendshëm i Partisë Socialiste dhe i LSI-së. Partia Demokratike është e fokusuar ke organizimi i zgjedhjeve, mbajtja e zgjedhjeve me standardet më bazë dhe më themelore të Europës Bashkuar, të Bashkimit Evropian dhe demokracisë, zgjedhjet lira dhe të ndershme. Free and fair elections janë kryefjala në çdo qytet të Europës, në çdo kryeqytet të Europës dhe që tashmë as nuk vihen diskutim. Ne po i rikthehemi fatkeqësisht në 2017-ën përsëri kësaj nevoje bazike të çdo qytetari shqiptar për të mbajtur zgjedhjet lira dhe të ndershme. Zoti Korriku, njëta pyetje për listat. Si u duket? Listat. Shiko, unë i qëndroj asaj që listat janë konkurencë. Pra, ne në mungojnë listat e partijës tjetër kryesore të Shqipërisë, është Partia Demokratike.
Dhe natyrisht, po nuk patë konkurrencë listash, listat asnjëherë nuk do të japin efektin e vet. Do të një krahasim ndër zgjedhjet, domethënë, krahasim me zgjedhjet e kaluara. Listat janë të mira për sa I përket dekriminalizimit. Pra janë të pastruara nga elementet e fortë që kemi qenë deri tani. Besoj për shkak të Partisë Demokratike, betejën si ka bërë. PD-ja me dekriminalizimin. Natyrisht po. Bijem dakord. Natyrisht po, është ligj parlamentar, si mos s'ke si thuj jo. Jo, betejë, sepse ashuan ata mua edhe Partia Demokratike në fillim kur nisi betejën për ligjin e dekriminalizimit. Nuk kisha asnjë lloj objeksione për këtë. Për sa I përket rolit që ka pas Partia Demokratike në hartimin e këtij ligji, para tham që janë lista të pastruara, janë më për sa I përket kësaj pjese, por për mua ka cilësia nuk është aty nivel që pritej. Mund të ishin listat më cilësore. Përveç numrave 1, 2, deri këtë 3, janë njerëz, persona publik të njohur për aktivitetin e tyre, në fushat ndryshme, pjesa tjetër janë njerëz që nuk I njeh opinionin publik, pak kjo është mendimi im. Pse ka ndodhur një gjë e tillë? Sepse nuk ka lista PD. Nuk ka lista PD-ja, sepse gjithmonë më përpara, po t'i kthehemi çik mbrapa, do të bëjmë çik retrospektiv, gjithmonë ato listat e zgjedhjeve kanë shkuar, janë leje kryetarët e partive janë mbyllë njëri ndaj të tjetrit mblora ne apo ne që kanë bërë që mos rrjedhin emrat pavarësisht asaj ka pasur një rrjedhje emrash dhe partitë bënë kujdes si të kundërvinin njëri tjetrit listat për shembull Durrës filan ne do të kemi filan pra kishte një garë distancë me këtë vit gara do ishte kush do I vinte më cilësor kuptimin e linjës akademike sjellëve në shoqëri etj. Gjë që ndodhi për shkak se PD-s kishte emrat e vet. Kështu që PS-ja dhe LSI-ja I bën kushtet e qetësi olimpike për sa I përket zgjedhjes. Po të kishin qenë PD-ja do kishte pas një tjetër nerv, edhe për mendim do ishin më cilësore listat. Unë kështu mendoj, ndoshta mund të ketë edhe në qoftë do jemi ke skenarët që thot Partia Demokratike që zgjedhjet do shtyhen derisa të realizojnë qëllimet e vetë dhe qoftë do kemi shtyrje zgjedhjesh, ndoshta këto të dyja pa. Mund të ketë shtyrje zgjedhjesh. Shiko, mendimi im është gjërat po ecin normalisht. Mendimi im është jo, shiko. Komisioni që dorë zgjedhjeve ka edhe para dhe listën. Është ky që demokracia është zgjedhje. Po nuk pa të zgjedhje s'ka demokraci. Me kushtetut që është themeli I demokracisë, thuhet që në çdo 4 vjet bëhen zgjedhje. Pra ky është një vendim kushtetues, nuk ka zot nona që duhet ta lëviz. Pra një shtet në një shtet vërtet me fjalë që respektojnë ligjet, nuk mund të lëvizësh rasti Kavajës. Nuk mund të lëvizësh me këtë datë, nuk mund të lëvizësh me këtë datë. Pra, janë 4 vjet. Thritet populli për të votuar atë që është apo për të ndryshuar për mendim. Ndodhi me zgjedhjen Kavajës, është një tajë. Sigurisht, nëse ka vullnet politik për të pasur një proces të saktë. Kështu që unë jam ke kjo pjesë, domethënë unë jam I ke ajo pjesë e kategorisë që nuk luhet me këto data, me ligjet kushtetuese. Po jam qëndroj ka ata dhe ndryshime, lëvizje dhe kësa gjithmonë e dobësojnë demokracinë, e dobësojnë shtetin ligjor, e ndrysho si të dushti, I shtym si të doni jo, hajdem lidhemi bashkë, caktojmë datë tjetër, se jo, me datë ka që popullit thritet, vëtohet, dhe aji që e meriton mërë pushtetën, aji pjesët jetë dhe në opozit, dhe këshu ndërtojnë atacionet. Ne dhe vetë që jo, dhe me të si bëjmë zjedhën, s'ka mërdu bëthet me të, pëpse si bëjmë jo, ne nuk bojkotojmë, Po nuk shkojmë zgjedh. Po pse? Nëse shtyhen, kush ishin më të mundshëm, Korrikun apo shtatorin? Nëse shtyhen. Nëse shtyhen, shtyhen ato si Korrikun shtator, I sojësh pastaj. Shkelet ligje. Për mendimin tim, Durrësi nuk I bën mirë shtatorë, edhe gjithë Bregdetit sepse dëmton turizmin, dëmton bizneset. Jo, do merr me zgjedhje njerëzit, pushuesit nuk do shkojnë për pasojë. Shtatorin apo Korrikun? Korriku pra, Korriku është dhe në tjë dëmton bizneset, Korrik, sepse presupozohet që ka fillu sezoni mirë, sepse kur dhe bënë mas mesit Korrikut, pra gjithë Korrikut të tikën në dy muaj, edhe qërëshori e dëmton, nga dy muaj aktiv, pa qërëshori nuk është e aktiv, sepse qërëshori pushusit janë më të pagët, për shkak se shkollët nuk janë mjullë ala, janë provimet e tjere tjere, por gjithmonë fillon Korrik dhe në fund gushtit, pra këto dy muaj është piku, që marrin frymë bizneset në gjithë vijën bregdetare. Ti thu Korriku dhe zemne me zgjedhje, ikën pra me miliona euro dollar, ikën dame, nuk shkojnë traktohen për mirëqenien, për bizneset e tjera. Kështu që më mirë është bën shtator pastaj nëse do shtyhen.
Zoti Këlliçi, kur e keni kërkuar ju? Ne kemi kërkuar në çdo moment që kryeministri reflekton dhe jep garanci se ka vullnet politik nga ana e tij që të zhvillohen zgjedhje me standarde europiane. Edhe me 18 qeshor? Zgjedhje të lira dhe të ndershme, tashmë nuk kam afate, kemi parë edhe për shkak të dorëzimit të listave të kandidatëve nga Partia Socialiste me 24 orë vënes, në datën 29 prill, nuk ka shqiptar që nuk e bën dot llogarinë e 50 ditëshit e afatit ligjor, që është kërkesë ligjore, edhe nga KQZ-ja, që listat e kandidatëve për deputet të dorëzohen 50 ditë, është ilegjitim. Partia Demokratike do të ndjek hapat ligjor të mëtejshëm për të ankimuar aty ku duhet këtë vendim. Keni filluar jam i bindur 100% se nuk do të ketë zgjedhje në 18 qershor. Në radh parë edhe për shkak këtij problemi mund duket teknik, mund duket i vogël, po ka rënë moralisht dhe ligjërisht data 18 qershor, nuk do të ketë zgjedhje në datë 18. Ne kërkojmë zgjedhje të lira dhe të ndershme ku të ndryshohet pse jo dhe kodi zgjedhor, qytetarët të votojnë në mënyrë, kemi kërkuar votimin dhe numërimin elektronik, që në maj të vitit 2016 në Komisionin për Reformën Zgjedhore, ku ne kemi patur bashkëkryetarin e këtij komisioni, kemi kërkuar këtë model për shkak të gjithë problematikave që ka hasur ose Beodiri dhe çdo qytetar shqiptar në vite për të eliminuar ato blerjen e kartave masive të identitetit, sekuestrimin e kartave, le të themi, dy ditë para zgjedhjeve, për të eliminuar votimin në grup, për të eliminuar çdo lloj problemi me intimidimin e komisionerëve gjatë procesit numrimit ose me proces verbalet dhe për të hequr, le të themi, defektet e qëllimshme njerëzore, kemi kërkuar që procesi zgjedhor i 2017-s të organizohej përmes një procesi ku votimi dhe numrimi do të ishin në mënyrë elektronike. E kemi parë dje se si në Francë ka dalë rezultati zgjedhor, ka është shpallur fituesi për president i Francës dhe 40 milion vota janë numëruar brenda 2-3 orësh. Kur ndërkohë shohim se në Shqipëri 1.8 milion vota numrohen do 40 ditë, do 50 ditë, do ankimime ka probleme, jo procesi verbalet nuk janë sakta, ajo janë thyer kutit, duhet i shmangim një herë mirë këto probleme. Partia Demokratike ka dhënë alternativën e saj. Kërkoni qeveri teknike, sa kohë duhet operojë qeveria teknike për ju? Minimumi 100 ditë. Kemi kërkuar minimumin dhënjen e afatit kohor për 100 ditësh për një qeveri teknike me vullnet të plot për të luftuar në radh par krimin dhe drogën. Nëse doni, nëse kemi kohë, mund të hyjmë edhe problemet të madh të kanabizimit të vendit në çdo skajt. Atë shtatori është më i mundshëm për ju, domethënë, nëse 100 ditë ka kërkuar çdo ditën e parë që zoti Basha ka artikuluar kërkesën e tij për qeveri teknike, ka kërkuar mandatimin e një qeverie teknike me qëllim të caktuar, të mirë përcaktuar për luftën ndaj krimit dhe drogës, që të mos ketë ndikim parat e pista, mos ketë ndikim në procesin zgjedhor, zbatimin e plot të ligjit të dekriminalizimit dhe sigurisht sigurimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme në mënyrë që çdo qytetar shqiptar të jetë i lirë për të votuar, qoftë edhe kundër Partisë Demokratike, nuk ka asnjë iluzion këtu. Por qytetarët shqiptar duhet të shkojnë në kutinë e votimit për të votuar ekipin që ata duan dhe për të votuar me vullnet të lirë, që ti mos i deformohet vullneti më pas, mos i deformohet vota, mos i blihet vota, mos të shantazhohen administrata shtetërore, të mos vihet në funksion të qeverisë, të mazhorancës, të gjithë lehtësirat që mund të ketë për shkak të qëndrit në krye të qeverisë, Partia Socialiste, të mos i keq përdorur në funksion të fushatës zgjedhore, pra janë kërkesa bazë të cilat do të shërbejnë edhe kur nesër Partia Demokratike të jetë në pushtet. Kjo jep një garanci kujdo opozite që do të jetë në të ardhmen. Nëse zoti Rama nuk lëshon pe dhe zoti Rama se që ndërrye keni parë betohej e stër betohej edhe 24 orë para anullimit, vendimit ti për të anulluar zgjedhjet në Kavaj, se në datë 7 maj do të zhvillohet një vatrëlo elektorale. Mendoni se është e taktikë që ndoqin Kavaj do të ndjekë dhe me datë 18 qërshor? Sigurisht, edhe në datë 18 qërshor, mendoj edhe më përpara se datë 18 qërshor, sepse do të shohim datën 13 maj, do të shohim pjesëmarrjen masive që qytetarët shqiptar do të kenë në kryeqytet në protestën e radhës që do të zhvillohet e thirrur nga Partia Demokratike dhe koalicioni opozitar. Jam i bindur që kryeministri do të reflektojë në kohë, sepse nuk ka alternativë tjetër. Kur thonin kohë, mund të reflektohet edhe para datës 13 maj? Nuk ka asnjë alternativë tjetër dhe nuk mund të jetë peng Shqipëria e dëshirave autoritare të asnjë politikani dhe nuk mund të jetë peng
e të kaluarës komuniste të vëndi, ku zhvilloheshin zgjede pa opozitën. Vazhdo një pasetat me ndërkomtarët, i ka lënë pas Shqipëria njërë e mirë këto fantazmat të shkuarës, dhe jam i bindur se në 2017 çdo qytetar shqiptar meriton të votoj në një proces tërësisht demokratik, të votoj i lirë me vullnetin e tij të plot. Brenda grupit parlamentar kemi parë edhe zëdra kundër. Po ne jemi parti demokratike, sigurisht, nuk jemi parti ku goditet mendimi ndryshe, ku goditen alternativa të ndryshme të dhëna nga deputet ose titullar të Partisë Demokratike. Për mua është shumë e shëndetshme edhe dobishme që ka edhe diskutime dhe mendime ndryshe brenda strukturave më të larta vendimarrëse të Partisë Demokratike, brenda kryesisë të Partisë Demokratike dhe grupit parlamentar. Rëndësi ka që ne jemi në demokraci, ne jemi parti demokratike dhe prevalon mendimi i shumicës dhe vendimi i shumicës. Shumica ka marrë një vendim për të patur këtë rrugë pak tim pas me protestën që nisin datë 18 shkurt dhe këtij vendimi po i shkohet deri në fund së bashku me gjithë qytetarët shqiptar. Zoti Korriku, si shihni këto zëra ndryshe në Partinë Demokratike? Unë për vetë profesionin më pëlqejn dialogjet, më pëlqejn replikat, sepse pas pati diversitet dhe mendim ndryshe, atëherë kthehemi në partitë mbyllur hermetike që sundon vetëm njëri dhe pjesa tjetër ngren kartonin në favor të atij. Kështu që neve duhet kemi sa më shumë zëra ndryshe brenda logjikës, brenda forumit dhe të respektojmë vendimarrjet, pastaj siç e merr në mënyrë kolegjale një forcë politike. Pra, inkurajoj dhe ato janë zëra të njerëzve me eksperiencë të madhe politike, njerëz me integritet që kanë pasur, sidomos dy zonjat, kanë pasur detyra të rëndësishme, jo vetëm partijake, por edhe shtetërore, kanë përfaqësuar vendin tonë, kuptohet edhe në arenën ndërkombëtare me njëra ministre tjetër shefe e parlamentit, kështu që zëri i tyre duhet dëgjohet, duhet dëgjohet mirë edhe brenda Partisë Demokratike, sepse ndoshta ato kanë edhe mendime racionale. Ajo është punë pastaj e forumeve, si vendos, dhe unë s'kam ndërmend fare të ndryj, por jam kundër atyre që ju kundërvun këtyre mendimeve besharje, me fyre, me ofendime, me insinuata që nuk i shkojnë për hosh demokracisë që fëse ne duham të ndërtojmë një të tilë dhe që duhet të respektuar mendimi të tyre. Pastaj janë forumet e partijës, janë ata që vendosin për sjellin e tyre, për vijimësinë e tyre politike, nëse do jenë, nëse jenë deputetet të nesërme se tjere tjere, sepse... Pra, zoti Kliç, nuk është do kemi masa në... Po sjellë ndërmënd vedem një deklarat të një deputetit vjetër që unë respektoj, Asit Patosi, që i tha bashkës unë të dërzojmë, dhe ne të dërzojmë, tha imunitet, atë kartën e antarës të deputetit me fjallë imunitetin tonë, por mas të thuj që ne mështesim me diramën. Pra që fëse themi mendim kundër, nuk jemi se përmajmë kraun e qeverisë, por është shumë ndër. Kam përshtypjen, zoti Korriku, që është pak insinuat kjo, sepse nuk ka patur as pak as debat të të ndosur, as në topik. Me fjale, nuk është se kam qenë atyre. Në media jo gjithmonë pasqyrohen në mënyrë të sakt, 100% të gjithë debatet, nuk ka patur as një nevoj që jo zoti Patosi, po as kush të dorëzoj mandatin, të ketë ultimatume, se të ketë probleme, sepse unë po e them dhe një herë, është shumë e frytshme që në Partinë Demokratike jo të gjithë mendojnë njësoj, sepse ne nuk kemi një parti moniste, jemi një parti që kemi lindur si partia e shpresës, e mendimit ndryshe, partia e studentëve dhjetorit 90, e demokracisë, por në fund të ditës, gjithçka i përket vendimarrjes, shumicës. Shumica, për herë, merë vendim për të udhëhequr në ato vendimarrje dhe pakicën. Në këtë rast, ka patur mendime ndryshe, ka patur diskutimet ndryshme, por që janë tërsisht, si që thate dhe ju, përsa ko janë dashamirëse të mjë artikuluara edhe nga aspekti logik, edhe nga aspekti parimor, në mënyrë kategorike që janë të mjë pritura. Pastaj, kulisat e politikës edhe problemet e tjera janë probleme që asë kanë të bëjmë fare me Partinë Demokratike, asë me grupin parlamentarë të Partisë Demokratike, asë me kryesinë e Partisë Demokratike dhe me forumet më të larta vendimarrëse. Unë kam qenë prezent edhe në diskutimin e djeshëm, në mbledhjen e kryesisë së bashku me grupin parlamentar që ne kemi patur, dhe nuk ka qenë asgjë e jashtëzakonshme, ka qenë një diskutim më se normal, ku dikush ka thënë një mendim ndryshe, ka marrë një artikulim dhe një shpjegim logjik edhe nga kryetari i partisë, dhe gjithçka ka vijuar më se normalisht. Tu nuk ka asgjë për të diskutuar, asnjë problem. Zoti Kliçi, cilat janë raportet e Partisë Demokratike me ndërkombëtarët në këtë situatë, domethënë që po kalojmë? Në gjykimin tim janë të shkëlqyera. Vetëm javën e shkuar ne kemi parë se si dy prej drejtuesve kryesor
në Parlamentin Europian, si Zoti Joseph Doll, kryetari Partive Popullore Europiane, grupimit më të madh në Parlamentin Europian, si Zoti McAllister, kanë qenë në një bashkëbisedim, jo vetëm me Zotin Basha, por me gjithë grupin parlamentar të Partisë Demokratike, vëmendja që ata kanë treguar ndaj situatës në Shqipëri, ka qenë gjatë gjithë kohës konstante dhe ka qenë me dashamirësinë më të madhe për të gjetur dhe një zgjidhje, për të padur zgjedhje të lira dhe të ndershme në Shqipëri dhe të mundsohet ai kompromis le të themi politik që do të mundsoj pjesëmarrjen jo vetëm të PD-s, edhe të partive të koalicionit opozitar, por të gjithë faktorëve politik, të gjitha partive politike, të gjithë spektrit në procesin zgjedhor që do të zhvillohet. Marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara, ju e keni parë se Zoti Basha në këto 5 muaj të parë të vitit ka qenë disa herë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, i ftuar dhe në shtëpinë e bardhë, në takimet që ka organizuar. Marrëdhëniet me aleatin ton strategjik me CDU-n e kancelares Merkel janë të shkëlqyera. Ne asistohemi qoftë edhe për programin ekonomik, qoftë edhe në akademinë gjerman, Gabriel, domethënë që ishte një që ka qenë kryetari i partisë Majt në koalicion me kancelaren Merkel, ka qenë kryetari i CSU-s, sepse në Gjermani është koalicioni CDU-CSU që udhëheq Gjermaninë. Sigurisht ai ka mbajtur një qendrim zyrtar të qeverisë gjermane, por që qendrimi i tij, nëse e shihni me vëmendje, nëse keni dëgjuar edhe nëse keni parë edhe lajmet, ka ardhur para takimit me Zotin Basha. Pra, deklarata për shtyp që ai ka dhënë dhe konferenca për shtyp që ai ka dhënë, lidhje me situatën në vend. Ka qenë në gjykimin tim ka patur një akses të limituar informacioni, nuk ka patur një tablo të plot të informacionit dhe të kërkesave të opozitës dhe të atyre parimeve për cilat ne po luftojmë dhe po zhvillohet kjo kaos. Dhe sigurisht më pas ka patur një takim shumë gjatë me Zotin Basha, rreth 2 orë, 8-8 për diskutuar në detaje me hollësi për gjithë pretendimet që Partia Demokratike ka. Në gjykimin tim marrëdhënia me aleatët tanë strategjik, kryesisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Brukselin, janë të shkëlqyera dhe nuk ka asnjë arsye të mos jenë shkëlqyera. Vet Amerika dhe vet Bashkimi Evropian janë të ndërtuara, Amerika është shteti ndërtuar mbi parimet bazë dhe themelore demokracisë, mbi zgjedhjet lira dhe të ndershme. Kështu që nuk ka se si mos jetë dashamirëse qeveria amerikane për një kërkesë të opozitës shqiptare për të organizuar një proces zgjedhor të lirë dhe të ndershëm. Nuk ka se si Brukseli të jetë kundër kësaj kërkese, sigurisht ka qenë kundër bojkotit që Partia Demokratike ka patur, ka marrë vendimit për bojkot në parlament, por jo në procesin zgjedhor, por që kjo që ka qenë një mënyrë për të ngjallur interesin dhe për të parë çdo qytetar shqiptar se ky problem tashmë është real, është një problem shumë i madh sepse për sa kohë i gjithë grupi parlamentar i Partisë Demokratike dhe aleatët parlamentar kanë bojkotuar për më shumë se 3 muaj parlamentin, nuk shkojnë më në parlament sepse e shohin si një forum të delegjitimuar tashmë, sepse edhe për shkak të dekriminalizimit kemi parë se një pjesë e madhe deputetëve në parlament janë detyruar të largohen, të shkarkohen, të shkojnë në burg, kemi parë fenomene nga më të çuditshme. Meq përmendë aleatët, disa prej tyre kanë thënë që ka patur tentativa nga ndërkombëtarët, pra nga ambasador për ti përçarë, do të thonë. Ka patur diskutime të izoluara, të veçanta me kryetar të partive në koalicion me Partinë Demokratike, por që sigurisht qëllimi madhor për t'i dhënë shqiptarëve zgjedhje lira dhe të ndershme është më i madh edhe çdo politikan i përgjegjshëm i këtij vendi është më i vendosur se kurr për të qëndruar fort në këtë kërkesë që nuk i shërben vetëm qytetarëve shqiptarë sot, por dhe brezave në vijim. Nëse ne kultivojmë është solid deri tani që flasim. Është solid, nuk keni parë, nuk ka patur asnjë problem dhe jam i sigurt që nuk do të ketë asnjë problem. Janë shtuar dhe radhët e koalicionit edhe gjatë periudhës që ne kemi qenë në çadër me disa subjekte të reja, por kjo nuk është shumë e rëndësishme. Ajo çka është thelbësore është që e gjithë djathta shqiptare dhe e qendrës është e bashkuar rreth kësaj kauze për t'i dhënë qytetarëve shqiptar një proces model zgjedhor ku le të fitojë partia me programin më të mirë dhe me ekipin më të mirë përfaqësues. Nuk po kërkojmë pushtet në tavolinë dhe nuk po bëhet kjo betejë për pushtetin e Lulzim Bashës apo të çdo kujt titullarit Partisë Demokratike. Kjo betejë është për gjithë qytetarët shqiptar dhe për t'i dhënë qytetarëve shqiptar të drejtën për të votuar të lirë. Është kaq e thjeshtë. Nuk ka nevojë të futemi në komplikime të tjera. Si parakusht
votimin e vetingut. Pse nuk votohet vetingut? Sepse Partia Demokratike e ka dhënë përgjigjen që ditën e parë që në momentin që jep qeveri teknike, që pranon kushin e opozitës dhe që garanton se shqiptarëve së bashku ne do t'i japim një proces zgjedhor të pandikuar politikisht, ku çdo qytetar mund të votojë lirë, brenda 24 orëve grupi parlamentar i Partisë Demokratike futet në parlament dhe voton ligjin e vetingut. Dhe sigurisht atë ligj për cilin u ra dakord në datë 22 korrik. Ato ligje për cilat u pati një dakordsi edhe me influencën e faktorit ndërkombëtar, që ato 7 ligje që u miratuan, të ajo agjenda ishte përpara dhe ajo reformë votoi. Ishte përsëri kryeministri i vendit që prishi këtë kompromis në mënyrë të njëanshme, brenda javës parë që u arrit kompromisi, historik do themi, sepse ishte një reformë, një ligj që u votua 140-0 në favor, dhe sigurisht u hap drita jeshile e reformës në drejtësi, por mbi ato parime dhe mbi ato ligje për cilat u ra dakord midis Partisë Demokratike, Partisë Socialiste dhe LSI-s. E pam përsëri që kryeministri sigurisht nuk mund të bëri dakord. Kosto e mos miratimit për kalon Partisë Demokratike. Nuk i ka kaluar as pak Partisë Demokratike, të gjithë juristët më nëzët vëndit, që mund të bëjnë një analizë, e kemi parë dhe në analizat e shumëta që janë bërë, është argumentuar se është prishur konsensusin në mënyrë të njëanshme. Për sa ko ka një konsensus dhe një marrëveshje politike për të kaluar përpara dhe për të ecur përpara dhe për të çuar në agjendën kombëtare një reformë kaq të rëndësishme dhe domosdoshme, unë hyj ata persona që gjykojnë se kjo është një reformë e domosdoshme për vendin tonë, në asnjë mënyrë nuk lejohet asnjë parti politike për të prishur këtë konsensus dhe për të shkelur vetë ligjin që kemi ratuar dhe për të ndryshuar ligjet. Kjo është e papalshme. Ndaj, Partia Demokratike ka qenë e vendosur në kërkesën e saj, në momentin e parë që garantohen zgjedhjet lira dhe të ndershme, ne votojmë vetingun sipas përcaktimeve kushtetuese të datës 22 korrik. Zoti Këlliçi, zoti Korriku, pyetja e fundit. Nëse qendrojmë skenarin që me datë 18 qershor do ketë zgjedhje, që nuk do të ketë. Çfarë pritet të ndodhë? Unë nuk shoh ndonjë hata. Unë jam, siç e thash edhe s'parë, që zgjedhjet të zhvillohen datën e caktuar sepse cakton kushtetuta. Nuk pra bëjmë edhe ne shtet serioz. Pra parashikoni zgjedhje normal me datën 18 qershor. Nëse do zhvillohen zgjedhje sepse tash situata këtu në Shqipëri derisa ka krizë politike, gjërat mund ndryshojnë. Unë ja bendimet e mia. Po nuk jam të pandikuar nga askush. Por nëse do ketë zgjedhje unë nuk shoh ne hata. Ka dhe një kosto domethënë. Unë nuk shoh ndonjë hata, nuk shoh skenar revolucionar, rrëzimi pushteti, marrë pushtetit, sepse këto kanë qenë eksperimente që kanë dështuar në Shqipëri. Është tentuar në shtatorin në 1997 të bëhe një diçka e tillë dhe ja u morën gjithë institucionet. Çfarë ndodhi? Prapë u kthyer mbrapsht, ikën gjithë në punë. Pse pushteti ndrohet me votë. Pra në demokraci ne nuk kemi republika bananesh që kujt i teket merr tash i bën një grushteti në mënyra të ndryshme dhe opa, nesër gdhiet me qeveri tjetër vendi. Kështu që nëse do ketë zgjedhje, unë nuk shoh ndonjë hata të madhe, ose për mua është mirë të marrë pjesë gjithë spektri politik shqiptar, i bën mirë vendit, i krijon klimë shëndetshme politike, sepse nuk funksionon dot një parlament pa opozitë konsoliduar, sepse duhet një opozitë që të, sepse ne rrasjasim shpejt në autarki për shkak të vetë eksperiencës pakët që kemi në demokraci, 25-6 vjet. Nuk kemi shtete me demokracitë konsoliduame siç janë vendet skandinave, voto vendet e tjera që mund t'i leshin për 20 vjet dhe nuk shkelen norma demokratike. Kështu që më mirë ai ishte që të merrte pjesë, pak kjo është mendimi im personal. Ka të gjë që thon opozita krijohet rrugës. Unë them që jo. Unë them që struktura politike në Shqipëri është ndërtuar me dy parti kryesore, e majta dhe e djatha, PS-ja dhe PD-ja dhe kështu ka shkuar deri tash. Pra roli i PD-s është i domosdoshëm, edhe i PS-s natyrisht për të kontrolluar njëra tjetrën. Kështu që për mua do ishte mirë të merrte pjesë. Po edhe nëse s'merr pjesë, pra, mund të jetë vetëm një rrjesh që Partia Demokratike nuk mori pjesë. Pra kjo është gjë më e mirë. Kjo do ishte skenari më pozitiv, më i mirë. Unë jam partizan i konkurrencës. Unë kam qenë shof i listë më të mirë të PD-s. Emrash deputetësh. Pra kemi këto 14 ndurës të PS-s, 14 do 14 PD-s janë akoma më të mirë se këto. Aty bëhet garë pastaj. Shihen individët. Edhe ky ishte dëshira ime. Po tash nëse nuk PD-ja nuk do me hyrë. Nuk e marr shkak nga zoti Korriku. A jemi gati për zgjedhje? Sigurisht. Partia Demokratike në çdo moment është e gatshme për procesin elektoral. Jam i bindur që në momentin që ne do të kemi zgjedhje të lira dhe të ndershme, lista e kandidatëve zyrtare e Partisë Demokratike në qytetin e Durrësit do të jetë në gjykimin tim
sigurisht më e mirë dhe më cilësore se ajo e Partisë Socialiste dhe partive tjera që janë ngarë, do të ketë një harmonizim jam I bindur sikundër është treguar I të gjithë brezave, I të gjithë kontributeve në listën, por nuk është kjo pjesa e rëndësishme. Pjesa e rëndësishme është zoti Korriku thane nuk jemi Republikë Bananësh, por sigurisht që ne nuk jemi as Republikë Kanabisi, ku kanabisi të diktojë të ardhmen e vendit, të diktojë procesin elektoral, të diktojë ekonominë shqiptare dhe të jetë vetëm shpresë mbi të gjitha për të rinjt, për të vijuar dhe për të jetuar në Shqipëri. Arrat e kanabisit nuk mund të jenë e vetmja shpresë për rinin shqiptare, për qytetarët shqiptar për të jetuar në vendin e tyre. Ndaj, për t'i thënë mjaft një herë e mirë dhe për ta ndalur këtë fenomen, është shumë e rëndësishme të ndahemi një herë e mirë nga krimi, nga korrupsioni dhe mbi të gjitha nga droga, nga ky fenomen që po vret shpresën e çdo të riu, e çdo të rije shqiptar për të vijuar, për të jetuar në vendin e tyre. E kemi parë se vetëm gjatë këtij muaji janë kapur, janë sekuestruar në Itali 7.8 ton drog dhe brenda këtyre 5 muajve të parë të viti, vetëm në shtetin e Italisë janë sekuestruar mbi 43 ton drog të trafikuara drejt Italisë. Shifra që janë të pahasura më parë për asnjë vend të Ballkanit dhe të Evropës. E kemi parë raportin e Departamentit Amerikan të Shtetit se si e ka cilësuar Shqipërinë pikën kyçe të trafikut të kanabisit, si një vend ku kultivohet dhe trafikohet kanabisi për gjithë Europën, dhe një pikë kyçe për sa I përket kalimit të trafikut dhe trafikut të heroinës. Nuk e meritojmë ne këtë dëm, dhe nuk meritojmë ne në Shqipërinë e 2017-s të kemi zgjedhje pa opozitën, zgjedhje moniste, sado të ketë tentativa për t'i quajtur këto zgjedhje legjitime, ne meritojmë dhe unë jam I bindur që çdo qytetar shqiptar meriton që të ketë alternativë në këto zgjedhje, të ketë një alternativë që sigurisht është më e mirë se kjo alternativë që shqiptarët e votuan, unë bie dakord që e votuan në vitin 2013 këtë majorancë me një në mënyrë masive të gjithë qytetarët shqiptar, por jam I bindur se qytetarët janë zhgënjur dhe nuk duan të shkojnë në kutinë e votimit për të votuar një opozit falso të krijuar nga ky kryeministër që përpos të gjitha pushteteve që ka kapur tashmë do të kap dhe ekskluzivitetin e opozitës. Do që të krijojë dhe një opozitë të re. Nuk e meritojnë qytetarët shqiptar, nuk e meritojnë të rinj shqiptar këtë deformim të demokracisë në vitin 2017. Jam I bindur se nuk do të ketë zgjedhjen 18 qershor dhe jam I bindur se edhe pas datës 13 maj dhe mitingut madhështor që do të organizohet në Tiranë, kryeministri do të gjejë mënyrë të thrasë arsyes për të vënë fre kësaj çmendurie kolektive që po ndodh në vendin tonë. Nuk mund të organizohen zgjedhje pa opozitë në Shqipëri, nuk do të organizohen zgjedhje pa opozitë. Atëherë mbeten që gjërat I shohim në vijim, zoti Kolliçi, zoti Korriku, ju falenderoj që u kishat sonë emisionin kundërshtrim. Faleminderit ju për ftesën. Të nderuar të shikues, ky ishte kundërshtrim për sot. Ishim me Belind Kelliçin, kreun e forumit të Partisë Demokratike, si dhe gazetarin Artur Korriku. Unë do të takojmë sërish në emisionin e ardhshëm, bashkë natën e mirë.